Në këtë protest është edhe djali i kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berisha, pra është zoti Shkëlzem Berisha, u do tentoj që ti marrë një prononcim të shkurtër, mendimin edhe të operatorit, do të tentoj t'i afrohem zotit Shkëlzem Berisha. Përshëndetje zoti Berisha, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania. Pse keni zgjedhur sot të bashkoheni protestës opozitës dhe pse po qëndroni kaq larg nga ku po mbahen edhe fjalimet? Për dëgjuar gjithë ata që po flasin. Kur jam si gjithë tjerë këtu për dëgjuar ata, jo për të folur vetë. Pse jeni sot në protestë? Për këtë që ju thash. Cilat janë shqetësimet tuaja si qytetar? Të gjithë shqetësimet që kanë gjithë qytetarët e tjerë, por kjo nuk është për mua, kështu që nuk do të shkoj ta vazhdoj këtë intervistë me ju. Faleminderit. Okej, mirë. Ka patur një prononcim të shumë të shkurtër zoti Shkëlzem Berisha, nuk ka dashur që t'i japi më tepër komente si Dorela rreth protestës, ndoshta shkapur edhe i papërgatitur, ndoshta për afrimin e mikrofonit, ndërkohë ai ka zgjedhur të qëndrojë thuajse në urën përballë Hotel Dajtit, shumë afër, sapo mbaron edhe zona e piramidës.